Pse më shkel, pse më shkel syrin? Çfarë më thua? Çfarë do më thuash ti mua tash? Ti duhet ta kishe bërë që mos vinte dita që të ma thoshte ajo mua tash. Tash që ma tha ajo, s'ma thu dot ti. A e kupton? S'ma thu dot ti, se ma tha ajo tash. Ti duhet ta kishe bërë atë që ajo mos vinte dita të ma thoshte. Hm? Po mirë, mirë, në shtator do e zgjidhësh. E, të ka thënë kryetari i bashkisë do e zgjidhësh në shtator. Jo ma i shpesh ai i rri punëve mbi kokë. Problemi është a i mbaron apo vetëm ju rri mbi kokë. A? Jo, të ka thënë që do ta zgjidhë në shtator. Jo, jo, këtej, këtej, kthej kokën këtej, mos e shif atë, mos i bëj presion me shikim asaj. Të ka thënë që do ta zgjidhë në shtator apo e dëgjove tani? Tani e dëgjove, po mirë. Po mirë, në shtator duhet zgjidh kjo punë, sepse e pyeta Arbin dhe nuk është çështje shkalle, është puna e vetë vendit aty që ata s'mund të rrinë aty. Domethënë duhet të shkojnë në një vend tjetër, me sa duket po do lirohet në shtator mjedisi dhe do zgjidhet ajo çështje. Kështu që shpresoj shumë që të jetë rasti, megjithatë në shtator juve do më njoftoni mua që u zgjidh. Edhe unë do të falenderoj kryetarin e bashkisë ose në të kundërt pastaj do shkojmë bashkë te kryetari i bashkisë në shtator. Çfarë të them unë?